Mirëmbrëma të nderuar të shikues, mirë se erdhët në emisionin Këmbë Vështrim këtu në Radio Televizionin Adrenet. Unë sot jam me kryesuesin e listës së Partisë Demokratike për Durrësin, zotin Oret Bylikbashi. Zoti Bylikbashi, mirë se erdhët në emisionin Këmbë Vështrim. Mirë se vjen. Si po shkon fushatat zgjedhore, zoti Bylikbashi? Është dita e 13, mos gabohem, do të them. Jemi në mes të fushatës zgjedhore dhe tashmë motorët e makinerisë elektorale të Partisë Demokratike janë plotësisht ndezur dhe të gjithë kandidatët janë në terren, duke bërë fushat, duke kontaktuar qytetarët e qarkut Durrësit. Struktura është tashmë plotësisht e motivuar, zhvillimet janë të tilla, të gjitha janë në favor të një fushate fituese nga ana e opozitës. Një fushate e cila starton më një herë me mbylljen me sukses një proteste 90 ditore nga Partia Demokratike, një proteste që kishte një çështje fare sublime. Në fakt është diçka që në vitin 2017 është çudi për shumë që në Shqipëri duhet kërkohen zgjedhje lira të ndershme, sepse këto janë të pasigurta. Por është një fushatë e cila u përmbyll me një marrëveshje e cila i garantoi Partisë Demokratike një seri kushtesh, sigurisht jo e gjithë ajo që kërkohesh, por mjaftueshëm për të madje në disa aspekte më tepër se ç'ishte kërkuar, për të filluar një fushatë e cila do të më njanonte një numër prej atyre problemeve të cilat pengojnë zgjedhjet në Shqipëri. Që i bëjnë zgjedhjet shpeshher duken më shumë si një betejë e egër se sa një moment celebrimi demokracisë. Nëpërmjet asaj marrëveshje sigurisht na u dha mundësia që ndërkohë që vazhdon puna, duken ato premisat e para, pra duken edhe faktet e para se si ajo marrëveshje po jep frytet e saj. Ka një numër goditjesh qoftë të karakterit administrativ apo penal për personat të cilët janë tashmë ishin të mësuar me abuzimin me zgjedhjet. Drejtues të administratës apo individ tjerë të majorancës në fuqi, të cilët tashmë janë në mbikëqyrje, në goditje qoftë nga po themi nivelet e larta të ekzekutivit, ju siç e dini kemi 6 ministri. Dhe gjithashtu edhe nga organet lizbatuese. Kjo qeveri teknike, zoti Bylikbashi, mendoni se do i garantojë zgjedhjet me datën 25 qershor? Qëllimi i marrëveshjes, asaj që ne kërkuam, është pikërisht kjo. Heqja e mundësisë për majorancën e PS-së dhe TLSI-së për të përdorur ashtu siç e kishin planifikuar dhe siç po e përdorin në fakt administratën publike si një makineri elektorale gigante, duke rekrutuar me forcë, me dhunë, me detyrim, me pahir, mira e mira funksionar publik, të cilët jashtë vullnetit të tyre detyroheshin të merrnin pjesë, bënin atë që ishin patronazhistët e zgjedhjeve për llogarit Partisë Socialiste apo Lëvizjes Socialiste për Integrim. Marrëveshja sigurisht ka këputur shumë prej këtyre fijeve që përçojnë këtë lloj ose vënë në funksion këtë mekanizëm apo është në fazën që avancon për ta bërë gjithmonë më të vështirë. Frutet kanë filluar të duken, është ende nuk mund të themi që është e plot, impakti nuk është i plot, ende impakti i këtij po themi organizimi të ri në ekzekutivin shqiptar, por qartazi është një zhvillim i fortë, do të shkoj më tej, dy javësh që vjen do të ketë në gjykimin tim do të ketë prova të reja se si do të goditet ashpër qoftë përdorimi i administratës, qoftë shitblerja e votës, përdorimi i parasë së pisët që vjen nga trafiqet e drogës apo edhe nga korrupsioni gjigant i cili karakterizoi këtë 4 vjeçar të qeverisjes PSLSI. Kështu që edhe po ashtu një impakt kjo marrëveshje ka dhe në lidhje me kërcënimin gjithmonë në rritje që shteti i bën strukturave kriminale të angazhuar nga partitë qeverisë deri në këtë fazë. A mos do ishte më mirë që Partia Demokratike kishte drejtorin e përgjithshëm policisë sesa ministrin e brendshëm, duke i ditur rolin që ka policia në zgjedhje?
Tani marrveshja konkludon në një moment caktuar në një, po themi, në një konfigurim të caktuar. Dhe në këtë aspekt ministri i Brendshëm, që është figura, po themi, politike që drejton të gjithë piramidën më poshtë, është në fakt është përçuesi i vullnetit politik. Nëse ne do të kishim një ministër të brendshëm i cili do të ishte vetëm një vazhdim i atij vullneti politik që deri në këtë fazë ktheu Shqipërinë në një plantacion gjigant droge, i cili turpron çdo shqiptar në sytë e Evropës dhe të botës, sigurisht që kushdo të ishte drejtori i përgjithshëm i policisë, efekti i vullnetit politik të munguar ose vullnet politik që vazhdon të njëjtën platformë kriminalizuese jo vetëm në vend, por edhe të procesit zgjedhor, nuk do të kishte efekt. Tani sigurisht që unë besoj që askush, përfshirë drejtorin e përgjithshëm i policisë, nuk i shkon në mend që të vihet kundër një vullneti politik që vjen jo vetëm nga një marrëveshje politike e përbashkët. Pra nuk mundet që drejtori i përgjithshëm i policisë apo askush tjetër, qoftë drejtorët në përqarqje, që t'i vijen përpara këtij vullneti për bërë zgjedhje të lira të ndershme. Sigurisht do ta vinin veten e vet në një ofsajt shumë të fortë, me pasoja të forta për ta, sepse jam i sigur që masa dërmuese e policisë shtetit është shumë e kënaqur me atë që u arrit në 10 vjeçarin që i parapriu arrestin në pushtet Partisë Socialiste, kur policia e shtetit nuk ishte më problem. Policia e shtetit nuk mundet të bllokojë, por duhet jetë vetë se instrumenti që zbaton vullnetin politik, pra nuk mundet bllokoj vullnetin politik për bërë zgjedhje të lira të ndershme. Të godas krimin që përfshihet në zgjedhje, krimin përgjithësi, dhe me gjitha të gjurmoj krimin zgjedhor, shitblerjen e votës. Ndoshta e keni ndjekur që ato që parlamenti në seancën e tij të fundit miratoj një ashpërsim, një paket që ashpërson në kodin penal, ashpërsohet shumë politika penale, pra goditje dënimet penale, që tashmë nuk ka gjob, nuk ka më gjob për një krim zgjedhor, ka vetëm burg, fillon nga 6 muaj e sipër. Mendoni se do ndryshojë diçka kjo, zoti Gjergjevashi? Së pari le të themi që ky është një pra mbas më shumë se një viti betejë ku ne kërkonim forcimin e kësaj, mos fundi mazhoranca u detyrua ta pranonte edhe për shkak të mbështetjes që faktori ndërkombëtar na dha në këtë aspekt. Por ka dhe një gjë të re për herë të parë. Deri sot shitblerja e votës nga këta ustallarët e socialistëve të LSI-s që ishin përdorin si diçka normale këtë shitblerjen e votës, ishte vetëm çështje çmimi, sesa Dibra tregoi momentin e parë të një rritje çmimi nga 30-50 mijë lekë vjetra për votë, po shkohet në shifra, po shkohet në shifra shumë më të larta. Tashmë kjo është vepër korrupsioni zgjedhor, e cila i ngre profilin dhe bën e ekspozon shitblerjen e votës karshi një ndjekje penale shumë më të ashpër. Prokuroria dhe në veçanti prokuroria krimeve të rënda që ka për kompetencë veprat e korrupsionit tashmë ka të gjitha mundësitë për të përdorur instrumentat përfshirë hetime speciale që do të çonin në përgjime apo në masa të tjera për ata persona që mendojnë që nëpërmjet këtij ustallëku të blerjes votave do të mbajnë postin e drejtorit në një ujësjellës apo në një zyrë legalizimi apo kudo qoftë, apo në ato institucionet e tjera, qoftë shtetërore apo dhe ndërmarrjet shtetërore, të cilët mendojnë se nëpërmjet përdorimit të, pra, shpërndarjes parave tek zgjedhësit mund vazhdojnë të mbajnë postet e tyre, apo njerëz që mendojnë që kështu aspirojnë të bëhen drejtorë më pas duke u bërë agent shitblerjes votave. Goditja do të jetë ashpër. Sigurisht që po mblidhen informacione nga strukturat dhe jam i sigurt që goditja do të jetë, por ajo nuk është vetëm për zyrtarët, edhe ata që shesin dhe blejnë votën, pavarësisht motivit që kanë. Sigurisht që ata janë pjesë e kësaj skeme. Në çdo rast, momenti kur shitet dhe blihet vota, ata zgjedhës nuk kanë më që ti kërkojnë këtyre kryetarve të bashkive, apo këtyre qeveritarve të cilët në momentin e fundit aq kanë vënë vlerën 4 vjeçarit atyre njerëzve. Ndërkohë që një politikan i cili kërkon votën duke premtuar, ka një barë shumë të madhe. Duhet ta mbajë fjalën, për ndryshe e ka të vështirë të rikthehet atij elektorati më pas,
dhe nuk do të zgjas koha kur më pas detyrohet edhe ti ki nga skena politike. Zoti Birybashi, pak më parë tha që kemi qëndruar për 90 ditë në çadër. A janë gatshme strukturat e Partisë Demokratike për zgjedhjen e 5 qershorit? Unë ju thash, motorët elektoral të Partisë Demokratike janë plotësisht në funksion. Unë të them që në qarkun e Durrësit është kështu, por është në gjithë Shqipërinë, sigurisht që ishte një ndezje shpejtë e motorëve, ju e dini që ne kërkonim një shtyrje të procesit zgjedhor për të garantuar një proces. Megjithatë, Partia Demokratike i ka strukturat e saj dhe sigurisht që edhe ai 90 ditësh proteste, me një protest të madh në fillim dhe një protest të madh në mbyllje, tonifikoi në mënyrë të vazhdueshme strukturat e Partisë Demokratike. Dhe mbi të gjitha bërëni diçka që ishte shumë e rëndësishme, tërhoqi tashmë vëmendjen në mënyrë fare pa asnjë lloj ekuivoku mbi kauzat që ngrinte Partia Demokratike. Nuk mund të qëndrosh indiferent dhe ishte pamundur për mediat qeveritare ose të gjitha ato media të cilët kontrollohen nga majoranca që ta anashkalonin, sepse opozita ishte aty në sy të gjithëve, jo duke ndejur heshtur, po duke folur me zë të lartë, duke u folur shqiptarëve dhe duke u shtruar atyre problemet thjeshte me të cilët kjo majorancë po i përballte përditë. Kështu që si aspekti i strukturës që tonifikohesh nga ky ushtrim demokracie, po ashtu mesazhi që përçohesh pas një lloj filtrimi tashmë nga censura qeveritare, për fat keq media në shumicën ndërmuese tashmë është e kapur kryesisht nëpërmjet interesave të biznesit që mban mediat. E përjedhoi kontrollohet në mënyrë okulte nga qeveria. Për pavarësisht kësaj, opozita për 3 muaj rresht dha mesazh shumë fort. Dhe sigurisht kjo ishte një hapje madhështore dhe me një mbyllje madhështore me dy protesta jashtëzakonisht të mëdha në historikën e demokracisë shqiptare. Si janë pritur listat e Partisë Demokratike në Durrës, Zoti Birybashi? Listat janë gjithmonë një moment shumë i rëndësishëm në jetën politike, listat shumë emërore. Në çdo rast lista apo të kandidatura majoritare janë moment shumë i rëndësishëm në jetën politike të një partie. Dhe kjo vjen çdo 2 vjet sigurisht apo. Por këto janë nga më të rëndësishmet për shkak të përfaqësimit më të lartë që prodhon procesi zgjedhor për një parti politike. Ka gjithmonë vërejtje, ka gjithmonë njerëz që e shohin me një këndvështrim pozitiv, pra është gjithmonë një balancë e gjërave. E më rëndësishme është ajo që çfarë reflekton lista. Në rastin e Durrësit kemi një listë e cila përveç një përfaqësimi qytetar dursak, të cilin e ka, po aq ka dhe një përfaqësim pra me një komponent fort politik të Partisë Demokratike. Në listë kemi gjithashtu nën kryetarin e Partisë Demokratike, i cili mbulon kryesisht në aspektin territorial në zonën e Kurës dhe Çiakut. Zoti Paloka. Po Zoti Paloka. Por kemi një nga politikanët më me eksperiencë, të cilit i zë fjala vend gjithmonë kur flet në parlament, ish ministrin e ekonomisë dhe zëvendës ministër financave, ndër ekonomistët e financiarët më të mirë që ka Shqipëria, zoti Florian Mima, i cili gjithashtu është një qytetar me origjinë shumë të afër dursake, është i biri një aktori të mirë njohur, Prokop Mimës, dhe familja e tij e lindur me breza në Durrës në qendër qytetit. Pra, lidhja me qytetin e Durrësit është shumë e fortë. Pra, kemi kombinim të këtyre. Sigurisht që është dhe momenti i kombinimit të aliancave politike. Si është i fundit zoti Duka? Vendosjen e aleatëve në disa vende në pozicione të sigurta në listën e partisë. Po kjo ishte gjë më normale e mundshme. Për te asaj që shqiptarët tashmë prej shumë vite që ishim mësuar me koalicionin e përbërë, pra ku çdo parti kishte listën e vet, ishte një mekanizëm që edhe sot e kësaj dite ekziston në ligj, rrethanat e sollën që për shkak kohës ngushtë dhe marrëveshjes politike u ra dakord të garohesh në këtë formë pa koalicion. Pra ishte një lloj, po themi, edhe fakti, dhe koha dhe ngushtica e kohës i solli në këto rrethana. Kështu që për herë të parë garojmë në këtë mënyrë në Shqipëri listat përbashkëta si ajo që ka bërë Partia Demokratike për herë të fundit ka patur në vitin maksimizon rezultatin në vitin 2001. Kur partit detyroheshin për shkak të ligjit që të kishin kandidatët në një listë vetme për ato 40 mandate të dikushme. Po për te, për para të flasim për maksimizimin, protesta 90 ditëshe
u karakterizua nga një gjë gjithashtu e rrallë në këto 20 vjeçar së paku. Në një koalicion opozitar solid, i cili qëndroi vazhdimisht goditjes që vinte nga jashtë, edhe tentativave jorse. Sigurisht që pesha e partive në një koalicion është ndryshme, e përjedhoi dhe ajo reflektohet në mënyrën se si shpërndahet oferta dhe vendet në një listë shumëmërore. Por disa parti që janë të rëndësishme, ishin të rëndësishme në gravitacionin e koalicionit, sigurisht që do të merrin disa garanci më tepër, e cila nga ana tjetër mundson diçka. Disa do përjashtuan. Mundson ruajtjen e një pluraliteti politik në parlamentin shqiptar. Këta alat që qëndruan me kaq soliditet sigurisht që duhet ishin pjesë e kësaj garet për bashkët politike. Në aspektin e maksimalizimit sigurisht kjo ndikon, sepse vota tashmë nuk humbitet, siç do të ndodhë në krahun e majt ku do të fragmentohet dhe një pjesë e votës nuk do të prodhojë mandate. Në fakt, kështu që kjo është diçka që avantazhon opozitën. Është atakuar edhe brenda Partisë Demokratike, ka pasur zëra kundër zgjedhjes që ka bërë zoti Basha, domethënë. Si shifton ju këto? Sigurisht kjo është gjithmonë një karakteristikë e çdo procesi. Ka njerëz që hyjnë, ka njerëz që dalin. Dikur kam hyrë unë para 4 vjetësh në parlament dhe në momentin kur kam hyrë unë dikush tjetër ka dalë. Dhe ky është një proces që ndodh gjithmonë. Rotacioni i elitave politike brenda partive politike apo në gjithë spektrin politik është një proces i cili nuk shoqërohet vetëm me përgëzime apo qoftë me ovacione. Ka njerëz të cilët mund të kenë kritika në lidhje me këtë. Kritikat mund të jenë të bazuara apo jo, kjo nuk është çështja, por ky është një proces politik dhe ndikohet sigurisht edhe nga një në gjykimin tim ndikohet edhe nga vizioni apo projekti që ka leadershipi politik i një partie të caktuar. Në rastin konkret, kryetari Basha, i cili e ka të tagër për të përcaktuar ekipin me cilin ai i drejtohet fitores në zgjedhjet e ardhshme, sigurisht është ai që ka bërë balancën e kujdesshme në gjykimin e tij për të arritur drejtësaj fitore. Sepse pra, jo vetëm merr përgjegjësi, domethënë. Sigurisht, në fund fare kjo është politika e demokracisë, ai që merr vendime duhet marrë dhe përgjegjësi tani dhe më pas, jashtë apo brenda forumit të Partisë Demokratike, por kjo është një gjë që gjykohet më pas. Tashmë ajo që duhet të jetë fokusi i kujdo është mbështetja maksimale e kauzës së Partisë Demokratike, që është fitoria në zgjedhje. Dhe fitoria në zgjedhje sigurisht na jep mundësinë që ne më pas të zbatojmë programin politik të cilin e kemi ndërtuar në 4 vite. Projekti për një republikë të re i Lulzim Bashës është diçka që është maturuar ndër vite, jo vetëm tek Lulzim Basha, po tek gjithë ne nga pak brenda Partisë Demokratike, po doni ju është projekt i cili është një kërkesë që vjen nga qytetarët. Është vënë një emër Republika Re, po që do të thotë. Çfarë do thotë kjo zoti Elit Bashkë? Po kjo mund të thotë shumë, kjo mund të thotë shumë gjëra. Që e shohin. Po një nga këndvështrimet siç e shohun, për shembull, është një emër para nevojës për një ngrehin krejtësisht të re kushtetuese në këtë vend. Për një seri motivesh rrugës kemi ardhur në një zbalancim të fortë të arkitekturës kushtetuese shqiptare, e cila ka bërë i dha mundësi më pas. Dhe kjo edhe për shkak veprimesh aktive të Edi Ramës, i ka dhënë mundësinë që të prodhojë një lloj autokracie që ishte gjithmonë në përshkallëzim. Pra ju po thonë që ka nevojë për ndërhyrje kushtetuese, por dhe kjo është e shkruar në marrëveshje. Një nga pikat e bashkëpunimit në të ardhmen është pikërisht reforma kushtetuese. Një tokë fjalësh i cili me dy fjalë vetë me thot jashtëzakonisht shumë. Është diçka që në momentin ku me qetësi dhe maturi, me pjekuri politike mbi të gjitha, me vizion, ne projektojmë Shqipërinë në 20-30 vjeçarin e ardhshëm. Dhe kjo është një detyrë që politika shqiptare ja ka për borx shqiptarëve. Ne përplasim politikë dhe vazhdojmë gjithmonë. Kjo marrëveshje faktikisht është komentuar edhe si një përplasje kundër të vegjëlve. Ne përplasim politike do ta vazhdojmë gjithmonë. Dhe është pjesa më normale. Kompeticioni politik është motori i demokracisë.
Ne kërkojmë të vim pushtet për të bërë gjërat më mirë. Ne kërkojmë të vim pushtet sepse kjo qeveri ka degeneruar vendin qoftë në aspektin ekonomik, qoftë në aspektin kriminaliteti, qoftë në aspektin ka shpartaluar në fasadë një shtetë, një bërje shtetë, ka shpartaluar çdo koncept bazë të shtetit të drejtës, të drejtave të njerëzit. Ne kërkojmë t'i kthejmë këto gjëra në aty ku atë që kërkojnë qytetarët shqiptar për të qenë evropian. Ta harrojnë shqiptarët se mund të bëhen vend antar i BE-s me këtë rekord që ka patur kjo qeverisë në 4 vite. Kështu që kompeticioni do të vazhdojë, por janë disa kolona të cilat ngulen një herë e mirë si duhet, në mënyrë që më pas politika për pavarësisht tallazeve të veta të lejojë mundësinë e instabiliteti ekonomik, prosperiteti ekonomik për qytetarin, qytetari thjesht në mes të Durrësit apo në zonën e Ishkënetës, në zonën e spitalës apo në zonën rurale kërkon atë mundësinë që të ketë në lirinë e tij të nxjerrë bukën për fëmijët e vet, të ketë një minimum sigurie dhe kur ti ketë këto, dhe nuk duhet limitohet këtu, të ketë prosperitetin për të realizuar një ëndër pas një ëndër. Politika me kaq shumë agresivitet si ajo që prodhoi Rama i ndihmuar 100% nga Ilir Meta në 4 vjeçarin që shkoi nuk i bën punë shqiptarëve. Antarësimi në NATO, hapja negociat, status i vendit kandidat. Duket që marrëdhënia me radhë fundit janë prishur mes LSI-s dhe Partisë Socialiste. Mundet, po ajo që do të thoja është që të gjithë arritje, liberalizimi i vizave erdhën për shkak të një stabilizimi të demokracisë shqiptare, me probleme, por stabilizimi. Kështu që projeksioni në të ardhmen është i rëndësishëm për të patur një prosperitet për shqiptarët, jo për klasën politike. Zoti Bilbashi, a mendoni që marrëveshja Basha Rama eliminon të Vegjlit? Jo, nuk mendoj kështu. Në siç u thash, mundësia që na dha me zhvillimet e kësaj marrëveshje bërit mundur që për shembull Partia Demokratike të garantojë prezencën në parlament të disa partive të vogla. Po kështu ajo parti po kështu dhe partitë e të majtës, përfshirë Partinë Socialiste, Lëvizjen Socialiste për Integrim apo partitë tjera, e patën mundësinë të bënin koalicionin e tyre. Pra, ishte zgjedhje e tyre, po më mos bënin. Vendim i Partisë Socialiste për të mos bërë koalicion me LSI-n apo të tjerë, vendim sovran i saj. Kështu që nuk është proces normal politik. Ka parti të cilat zhduken, ka parti të cilat dalin skenën politike. Kështu që marrveshja nuk ka asgjë të lidhur me këtë. Pasojat vijnë për shkak të zgjedhjeve që bëjnë zgjedhësit. Ne kemi 126 ose 127 parti, ndoshta rekord në kontinent, jam i sigurt. Dhe unë nuk besoj që shqiptarët do të shihnin aq parti që konkurrojnë. Në zgjedhjet e fundit kanë qenë 66 parti politike. Më thoni ju kush i di emrat të gjithë këtyre partive që garuan? Dhe në fund fare shqiptarët duan që të ketë qeverisje efikase nëpërmjet koalicionesh kompakte, të cilat funksionojnë 4 vjet dhe prodhojnë qeverisje. Qeverisje të drejtë e përjedhoi prosperitet ekonomik. Kështu që nuk është absolutisht marrveshja, marrveshja është e projektuar drejt zgjidhjes së një krize të madhe politike, garantimit të një maksimumit mundshëm kushtesh mbetet për tu parë, pra kemi akoma 2 javë kohë për fushatën zgjedhore dhe më pas procesi i votimit, por synimi është të garantohen një numër kushtesh për zgjedhje. Është shumë fushat, zotë Gulli Bashë, ka suha në shumë. Dhe kjo s'ka zgjedhje të keqe. Por më pas është gjithashtu projekcionin në të ardhmen për të bërë disa gjëra të rëndësishme, por që ajo nuk do të thotë më pas që çështjet caktuara që janë shumë, beteja politike të vazhdoj si që ka qenë më parë, sepse është normal, në çdo demokraci, edhe në Mbretërinë e Bashkuar që sot ka zgjedhje, përplasen dy partitë në qeveri, madje atje numri i partive shumë i vogël se këtu. Demokracia nuk mungon. Demokracia nuk varet nga numri i partive, varet nga numri i garancive kushtetuese, politike dhe demokratike që ekzistojnë në këto, por dukeshim me shpejtësi të jashtëzakonshme. Zonë Bilbashin, rikthehemi edhe një herë pyetjes që sa po bëra. Ju keni një eksperiencë në fushata. Çfarë ndryshon këtë fushatë në fushatën e kaluara? Kush është rësia, domethënë? Po,
po themi marrim gjë të thjeshtë e shohin gjithë. Ishte pjesë e marrëveshjes për të reduktuar skajshëm shpenzimet elektorale dhe publicitetin politik. Marrim një aspekt. Dhe kjo në mënyrë ishte e tillë një qëndrim i cili bazohesh në një propozim që bëm ne në majën e vitit 2017 për të reduktuar shpenzimet. Paraja që shpenzohesh në zgjedhjet shqiptare ishte një parajë shumë gjigande, një fushatë super luksoze për sa i përket shifrave, të cilën edhe shtetet perëndimore nuk shpenzojnë kurrë kaq shumë. Por nga ana tjetër gjithë e dimë që nga shteti partitë politike marrin shumë pak për të bërë fushatë të tilla. Pra është një para masivisht në zezë e përdoj, e shpesh edhe kriminale, sidomos ajo që përdoret për shpërblerjen e votës. Por ama kjo pjesa e fushatës u zvoglua, ligji u ndryshua pikërisht në funksion kësaj, për të bërë një fushatë e cila është më e qetë, mos të grinden dhe të përballen, përplasen militantët e partive politike për flamuj, për postera, për vendin ku do të vënë njëri apo tjetri etj. Kjo sigurisht ka çuar në një lloj qetësimi. Nga ana tjetër, goditja që ndoshta ju e keni gjithashtu perceptuar apo edhe dëgjuar, keni edhe fakte për frikën që ka zënë drejtuesi i administratës në lidhje me përdorimin e administratës, detyrimin e mësuesve për të bërë aktivitete në orën e mëngjesit, megjithëse me datë një varg shkarkimesh dhe pezullimesh. Sigurisht, me datë 1 qershor në fakt në shkollën e Knetës pati një thyrje flagrante të ligjit nga kryetari i bashkisë, i cili pra nën presionin e Partisë Socialiste u ndërpren orët e mësimit, u shkurtuan që brenda orës 10 të shtrohesh tapeti i kuq që të vinte kryetari i bashkisë Durrësit me një numër zyrtarësh politikë të bënin fushatë në ditë shkolle, jo në ditë pushimi, me mësuesit dhe nxënësit aty për të shpërndarë dhurata. Moment sublim për një fëmijë i cili gëzohet, po kjo nuk mund të përdoret. Pikërisht ky gëzim në një ditë të dëshëruar nga fëmijët nuk mund të përdoret për fushatë zgjedhore sepse ligji e ndalonte dhe në fakt përbënte vepër penale. Pra, ka patur elemente, por sa më shumë avancon fushata, aq më shumë shtrihet, po themi, ndikimi i marrëveshjes për t'i pezulluar dhe për të shmangur këto. Dhe ne do bëjmë çmos, ne do mbajmë të vazhdimisht të karikuar task force-n e ngritur atë që drejtohet nga zëvendës kryeministre Amandia, pikërisht për të goditur këto fenomene. Nëse tremben këta zyrtar, apo nëse tremben kriminalët, të cilët tashmë një pjesë edhe janë tërhequr pak për të mos u përfshirë ashtu haptazi siç e kanë bërë në zgjedhjet e fundit, nuk ka asgjë tjetër përveç se shkon në benefitin e zgjedhësve. Sigurisht edhe partive politike bëjnë fushat qetë, po të zgjedhësve kryesisht. Dhe kjo vjet e re që tashmë shumë e më shumë zgjedhës kur i takojmë dhe rastësisht shprehen, na urojnë përfitore. Zubi Lbash, vjen i kryesues i listës, siç e thash edhe në fillim të misionit, çfarë strategji po ndiqet kësaj herë, domethënë në fushat? Kush është strategjia për këtë zonatikë? Po, janë dy elemente. Së pari është pra përtej fushatës politike që bëhet në qendër, pra që kryetari Basha është duke bërë turin e tij të prezantimit programit politik dhe të kandidatëve. Sigurisht. Po, është një strategji lokale e cila është bazuar qartazi tek kontakti me zgjedhësit. Takime derëmder, takime me grupe jo të mëdha nuk ka nevojë për mitingje. Njerëzit kanë nevojë për dialog, njerëzit kanë nevojë të flasin. Unë si deputet sot dhe nesër gjithashtu kam nevojë më shumë të di, të marr për të reflektoj nga ajo që dëgjoj, qoftë nga kritika që bëjnë, sepse njerëzit presin, pavarësisht se ne kemi bërë përballjen e ashpër me për dekriminalizimin apo dhe kishte kriminal parlamentin, gjithë e dim, apo me çështjen e drogës, në fund fare shumë veta e përkthejnë tek halli në shtëpinë e tyre. Në momentin kur shkon në një treg industrial, në treg industrial qytetit dhe ti gjë që në mesditë në orën 12:01 të drekës, shumica e dormuese e atyre shitësve nuk ishin shitur asgjë deri në atë orë. Të pashpresë, dhe kjo ishte një fenomen i përditshëm, ku korridori i tregut dukesh bosh nga fillimi në fund, ku ishin vetëm shitësit të cilët bënin bisedë përballë njëri tjetrit,
kjo është dramatike. Kur një baba me fëmijë, me një burrë rreth 50 vjeç, të tregon portofolin bosh pa asnjë kartë monedhë brenda në mesditë dhe ai është një nga shitësit aty, kjo është tronditëse. Çfarë çon në fund ditës dhe në fund muajit? Pra, për nga ana tjetër, ai është termometri që tregon varfërinë e popullatës, mungesën dramatike të fuqisë blerëse dhe kjo nuk vjen nga qefi. Kjo nuk vjen nga dëshira për të ruajtur para për të bërë një palë pushime luksoze diku jo. Vjen nga fakti që njerëzit nuk kanë për shpenzuar. Në fakt, përjetoi është totalisht tek ekonomia. Po sigurisht, sepse shpreha është e famshme e fushatës Bill Clinton në 92, it's all about economy, stupid. Është vetëm ekonomia, i tha ati që kishë përballë. Sepse në fakt njerëzit e thjeshtë në ditën e tyre të hallit nuk shohin politikën e madhe, shohin atë që kanë mbi tryezë. Dhe politika po nuk u kthyen me këmbët tokë. Këto operat grandioze si veliera e turpshme që ju e shihni përfundon është ende në një gërmadhë e madhe, e cila atë zonë që dikur ka qenë një nga pjesët më të bukura të qytetit Durrësit, e ka kthyer duket si një, po themi, një nyje trafiku periferie qytetesh, dhe qartazi pasuri arkeologjike është ose e dëmtuar ose e zvogluar në imazhin e vet, siç është torra veneciane tashmë pothuajse nuk bie më në sy. Fakti që nëpërmjet kësaj shpenzimi skandaloz të më shumë se 6 milion dollarëve nga kryetari i bashkisë, i cili është modeli i qeverisjes së Edi Ramës në qytetin e më të madh të Shqipërisë mas Tiranës, po kemi që nëpërmjet kësaj po dëmtohet të rëndë dhe një pjesë e hapësirës gjelbër të shëtitores. Ditët e fundit e keni parë që vetëm vazhdon, askush nuk e kishte menduar që dëmi që i shkakton asaj që gjithë qytetarët e Durrësit njohin dhe mbajnë mend, vazhdon dhe hapet si një njoll e madhe e betoni. Unë besoj që gjithë kjo qytetarët dursak i shqetëson jo vetëm në aspektin e identitetit, por në aspektin 6 milion apo 7 milion dollar, ku prej tyre rreth 1.7 milion dollar janë vetëm betoni që prodhohet në konflikt pasër interesi, shkon në xhepat e pushtetarit më të lartë të qytetit. E gjithë kjo, po që nëse ne do të kishim këto para të shpenzuara për kanalizime, për përmirësim infrastrukture, dje isha në zonën e Shkënetës, në një zonë që është totalisht e lënë pas dore, është pjesë periferike e Kënetës, asnjë rrugë. Një rrugë aty quhet Vala e Detit, po në fakt ju garantoj unë që kur lëviz me makinë duket sikur jeni det me tallaze, nuk është një gjë që vetëm rrugë nuk mund të quhet. Kanalet e hapura me ujë të ndotur tek dera e shtëpisë, kërkonin qytetarët, kërkojnë kopsht për fëmijë, çerdhe për fëmijë, park për të luajtur, jo vetëm mbylljen e kanaleve. Kërkojnë një mbikalim në ato autostradën që çon drejt universitetit sepse fëmijët rrezikojnë për ditë jetën kur e kalojnë. E pse kaq e vështirë është? Pse duhet bërë një investim monstruos për betoni në një zonë që ishte shumë mirë ashtu siç ishte? Dhe mos përmirësohet jetesa e vogël e përditshme e qytetarëve Durrësit në qytet, në qendër, në periferinë e tij apo në zonë rurale? Para disa muajsh u përmbytën zonat rurale dhe asnjë lloj ndërhyrje nga shteti. Pra, e gjithë kjo është një qasje. Qasja nuk është me projekte madhore, sheshesh gigante. Sheshi i qendrës Tiranës, një shkretëtir e gobit ku qytetarët duhet pajisen me ujë para se ta kalojnë, sepse është diçka që nuk ka lidhje me atë që do të ishte qendra e qytetit modern. Një projekt madhështor i cili është një diçka që vetëm bukurinë nuk i jep qytetit Tiranës. Por pra, është çështje e si nga çkënd vështrim që vim. Lulzim Basha vjen një projekt i cili ka në fokus vet ekonominë nëpërmjet uljes taksave, 9% taksë shesh, uljes së TVSH-s 15% nga 25% që çliron rreth 400 milion euro për ekonominë shqiptare, para e cila do të investohet më pas nga vet qytetarët. Pra ne zvoglojmë shtetin, ndërhyrjen e shtetit tek xhepi i individëve, biznes apo qytetar. Kjo para qarkullon, rrit ekonominë, ne ofrojmë sigurisht domethënë zhvillime të tilla të llojit
10.000 studentë për shembull, që mbarojnë shkollat, do të kenë mundësi të bëjnë një vit stazh me pagesë 200.000 lekë. Dhe kjo është e mundur nëse ne ndërpresim më një herë siç është premtuar nga Lulzim Basha në momentin që ai merr postin e kryeministit, ndërpret më një herë ato koncensione skandaloze në shëndetësi, siç janë ato të check-up-it që askush nuk i beson atij, sterilizimit, ndërkohë që ishin para të investuara më parë nga qeveria e tjerë të tillë. Sa më shumë ne zvogëlojmë shtetin, parat i kalojmë tek qytetarit apo ja lëmë në xhepin e tij, aq më shumë vende pune ka për qytetarët. Zoti Brybashi në fakt shpalose disa nga pikat e platformës, domethënë të Partisë Demokratike, njëkohësisht edhe për Durrësin. Kush janë pritshmëritë e Partisë Demokratike për Durrësin dhe në nivel kombëtar sipas jush? Sigurisht që ne luftojmë për 7 mandate në qarkun e Durrësit, por luftojmë për edhe më tepër se kaq. Po besoj që 7 mandatet është një objektiv plotësisht i realizueshëm, me bazën e performancës që Partia Demokratike ka patur në sjelljet e shkuara, pavarësisht asaj që konsiderohet si një humbje, me bazën e rezultateve që janë akumuluar, është një objektiv absolutisht realist për Partinë Demokratike. Sigurisht që Durrësi është një qytet i tillë i cili arrogancën qeveritare e ndëshkon në heshtje me votë. Qytetarët kanë më pak frikë se ç'kishin pak muaj më parë, këtë e ndjejmë kur na takojnë e na flasin. Në qoftë edhe me gjysmë zëri na bëjnë urimin përfitore, por nuk i shmangen më këtij urimi, e bëjnë. Dhe kjo është një temperaturë që ne e ndjejmë vazhdimisht në rritje. Ka ende 2 javë kohë dhe ne do ta vazhdojmë të arrisim këtë kontakt me qytetarin. Kështu që ai Durrësi i cili ndëshkoi arrogancën qeveritare në vitin 2005 me rezultat drastik për qeverisjen e asaj kohe, ku gjitha mandatet ja dha opozitës Partisë Demokratike, ai Durrës është po bëhet gati të japë një shembull ngjashëm. Dhe një gjë e tillë ne po luftojmë që e kjo të jetë një realitet në gjithë Shqipërinë. Në rang kombëtar dhe në rang kombëtar sigurisht. Nuk mund të them, nuk mund të bëj projeksione, nuk i merrem fare me ato projeksione që dalin në media. Ju e dini shumë mirë që jo vetëm Shqipëri sondazhet nuk kanë prodhuar rezultatet besueshme. Sa besueshme janë, zotë Brinkbashi? Unë nuk ushtroj, nuk jap fare rëndësi sondazheve, për më tepër janë sponsorizuara edhe politikisht, për të manipuluar, po themi, opinionin publik. Njerëzit e din hallin. Është e pamundur që kur ka njerëz që nuk blejnë dot në një treg të thjesht industrial, ata të jenë të lumtur, nga ana tjetër të votojnë në mënyrë publicitarisht e shprehje e ati kandidatit socialist. Të votonin këtë qeverisje. Kështu që, po kjo, sondazhet nuk kanë funksionuar më asë në Angli, apo në Shtetet Bashkuara, nuk prodhuan, sondazhet nuk vërtetuan rezultatin që dolën pas. Është një vulkan që po vlon në këmbët e kësaj qeverisje. Ne do bëjmë çmos që ky vulkan të shpërthej me datë 25 qershor. Zoti Brybashi, pyetja e fundit. Nëse Partia Demokratike nuk i siguron dot 71 mandate për të krijuar qeverinë, me kë do bëj koalicion sipas jush? Un nuk kam qejf të spekuloj për të ardhmen. Objektivi im dhe i kolegëve të mi në listën e Durrësit apo në gjithë Shqipërinë është fokusohemi te kontakti me zgjedhësit dhe kjo të prodhoi votën në favor të opozitës. Në demokraci duhet të kesh aftësinë për të bërë koalicion në interesin më të mirë të publikut. Dhe kjo çmohet në atë moment. Në këtë moment ne mendojmë që interesi më i mirë i publikut është që ta bindim për një ofertë e cila i garanton një të ardhmë, një të nesme më të sigurt nëpërmjet një ekonomie të fortë. Ky është slogani që kemi ne sot. Është një slogan shumë i thjeshtë që ne besojmë, është një slogan i bazuar në një program ekonomik i cili ka marrë certifikim, ka marrë asistencën më të mirë të këshilltarëve të Angela Merkel. Nuk është shaka kjo. Ka marrë kontributin e drejtë për drejtë, jo vetëm lustrën, po kontributin e drejtë për drejtë nga këshilltarët e CDU-s. Ekonomik të CDU-s, e pridhoj për këtë arsye është jo vetëm i thjesht, i qartë, i kuptueshëm, i besueshëm. Ne luftojmë për këtë. Prodhojmë vota, prodhojmë rezultat, më pas mendojmë se kush është
oferta më e mirë për të qeverisur për 4 vite të ardhme. Zotë Gjybashë, më falenderoj që kisha sot emisionin. Faleminderit. Të ndërruar të shikues, ky ishte Këmbëvështrim për sot. Ishim me Orit Gjybashin, kryesuesin e Partisë Demokratike për Durrësin, për listën e Durrësit. Ju lutem takim sërish në emisionin e ardhshëm. Bashkë, natën e mirë.